Dua ta filloj për ju me Nexhmedin Zaimin, bëhet fjalë për peisazhin e fjalë që ju po shikoni edhe në ekranin tuaj me përmasa 44 dhe 60 cm, vaj në karton 100. Ky peisazh i përket ose ky kompozim i përket viteve 60 që ne e propozojmë atë nëpërmjet çmimit fillestar 3000 euro. Për Nexhmedin Zaimin kemi folur dhe herë të tjera në program, ne kemi përfaqësuar atë edhe me një tjetër peisazh më herët. Ai i përket shkollës së Italisë, ku edhe ka studiuar në Akademinë e Arteve aty. Në vitin 1944 emërohet pedagog në Gjimnazin e Shtetit në Tiranë dhe më pas në Liceun Artistik Jordan Misja. Ka pasur një periudhë ku ai ka punuar edhe pranë Galerisë Kombëtare të Arteve si drejtues i saj. Patjetër Nexhmedin Zaimi ngelet një ndër figurat më emblematike të artit shqiptar, duke marrë parasysh këtu edhe faktin e realizimit të saj sa tablove të tij, më shumë se 70 prej tyre janë pjesë e fondit të qëndrueshëm të Galerisë Kombëtare të Arteve, tablo historike ku spikasin veçanërisht në shihet e mia portretet, por edhe kompozime dhe peisazhe të tilla. Gens. Po, profesor Zaimi, i cili konsiderohet me drejt profesor pasi është një nga kontributorët më të mëdhenj në Liceun Artistik, më pas një nga profesorët e parë në Akademinë e Arteve, duke krijuar, duke kontribuar në krijimin e gjeneratave tashme të artistëve. Siç e tha dhe ju, është një autor i cili është shkolluar në Akademinë e Italisë në Rom. Mos harrojmë që profesori i tij është Carlo Siviero, që është i njëjti profesor edhe që ka pasur dhe profesor Kaceli. Pra të dy kanë pasur të njëjtin profesor dhe kur shef veprat e Sivieros, një farë mënyrë ti kupton edhe trajektorën e vet në Nexhmedin Zaimit. Pra ato të ngrohtat, për shembull, po të shohësh dritën që ai organizon, sidomos në organizimin e figurave njerëzore, ka një dritë shumë të ngrohtë. Atë dritën e shohim tek veprat e parë të Nexhmedin Zaimit, po flasim deri në fillim të viteve 60, që mpas pastaj kaloi me një tjetër nerv artistik. Është një autor i cili të gjithë ne e kemi shijuar, sidomos me veprat e para që ka bër faktikisht qysh se ka qenë italisë, është Brendi. Brendi është një nga veprat që pavarësisht se ka një dimension shumë të vogël, për ne atëherë që ishim studentë ishte diçka shumë e madhe, të gjitha adhuronim dhe ai ishim ne në gjendje ta riprodhonim një vepër të tillë. Domethënë është një manual se si mund pikturohet. Pra është frymëzues me veprat e tij. Mos harrojmë pastaj sepse gabimisht në disa e kanë përcaktuar që ka qenë artisti realizm seri. Jo, nuk është e vërtetë. Po të shohësh një vepër të tillë siç është tregimi pranë zjarrit Partizan, tregimi Partizan, aty shihet organizimi i dritës duket si një dritë hujnore. Pra duket si një vepër e bërë nën influencat e mjeshtrëve italian të veprave që janë të klasicizmit. Pra mënyra e organizimit të dritës, të aspektit koloristik, kompozicional, duket sikur aty kemi një tufë me dishepoj, kemi edhe profetin i cili flet, pavarësisht se këtu në këtë rast kemi ndryshuar kostum. Është një autor shumë elegant në mënyrën se si e ka transmetuar pikturën, një piktor jashtëzakonisht i mirë organizuar kur flasim në aspektin e vizatimit, kompozimit dhe trajtimit koloristik dhe njohës shumë i mirë i teknikës vajit. Natyrisht pasaj kemi edhe një periudhë tjetër të tij që ka midis viteve 60-70, ku ai filloi të ishte pak më ashpër duke u shkputur nga ndikimet e akademisë italiane dhe duke kaluar në një fazë pak më strukturaliste, siç është për shembull Treminator, Tre Brezat, që është me tre minatorët në vaun e Dejës kanë përshtypjen në hidrocentral, aty pastaj ka një përqasje më monumentale, por përsëri me një organizim shumë të mirë kompozicional në aspektin e vizatimit, po njëkohësisht në këtë rast ai ka ndryshuar strukturën e pikturimit, duke treguar që është një artist shumë i formuar, e para dhe dyta, di të pikturojë dhe që të evolojë. E vërtet, në fakt, kolegët e ti e kam përcaktuar në Nexhmedin Zaimin si një njeri me një paletë koloristike shumë të plotë, shumë të ngrohtë, shumë të pasur, dhe nisur edhe nga kjo, unë duhet kaloj tek peisazhin në fjalë.